Si ka dërguar mesazh, tash si s'ka dërguar. Dhe çfarë i shkruan? I shkruan që të vinë të më kërkojnë me fotografi, t'i jepja uni. Jemi në një çadër, po unë nuk e di numrin e çadrës. Se le ajo se s'ka dhe ja kishte marrë fshehur telefon ajo dhe i kishte shkruar këtë ack. Se s'ka telefon vit ajo. Pra sipas jush i mban, kush është kjo gruaja? Gruaja kujt është kjo? E po, tash gruaja kujt unë atë ta e than Emanuela e ka emrin. Ju thatë është nga Leshnica. E po nga Leshnica dhe. Gruaja kujt është kjo? Po kjo thonë që është Almir Dacit. Dhe kjo i mban me zor aty? Po me zor, tash ajo, ato ishin jetim. Ato tash ndofta unë mbështet në pas kësaj. E tash ata s'kan informacione që këte i mbajnë mirë në këtë kam, t'i dërgojnë në Shqipëri, po thonë, i kanë vrarë, këshu i kanë dhe në lajmin. I kanë vrarë motrat që muarë, penk. Po atëherë, ju kur keni komunikuar për herë të fundit me ta? E po për të fundit një ditë, zaj dhe i kështë në tezis. Do të, më thënë, dy ditë më parë? Dy ditë për parë, tash nuk ka, ja tash i mojë tezja, nuk në ka shkrytër as gjitha. Nuk në ka shkrytër. Pra keni dy ditë që keni humur kontaktet me ta? Po, po, i ka prerë kontaktet, fare. Edhe i më parë që merte me numrin e kësaj merte ajo. Tash ja i shkruan ajo, a i shkruan ajo, neve i dërgojmë mesaje, po mos i lexon kjo, ku e dim neve se ç'bëhet atje. E vërteta nuk di se si është. Atëherë keni një apel. Apel shtetit i bëj. Çfarë kërkoni? I kërkojmë që të vejë të na marrë fëmijët na i gjejë. I lutem edhe atij që foli aty antiterrorit që ta unë do rri këtu, e falenderoj shumë. Do rri këtu gjithë të tjerë të tërta, fëmijët. Tash i bëj thirrje që të vejë të i gjejë fëmijët. Ta shumë të dhena të sakta nuk kam për qadrën, se s'ka dërguar për numrin, po të vetë i kërkojnë. Sa ko keni pa i parë, një për dhe mbetë? 7 vjetë. 7 vjetë. 7 vjetë. E madhja 10 vjetë iku. Atër i kuriku. E dyta ishte... Dhe madhja është martuar atje? E po e martuan atë, ashtu... Dofta kujtë u si e martuan, ka një djalkë, ajo 3 vjetë e ka djalkën.